Shkodra vion t'je qyteti ndryshimit dhe ideve geniale. Nëse keni par nuse me biciklet dhe urban në Shkodër, të herë dhëndri ka menduar diçka ndryshe, nuse me kamion. Kamionit i kanë hequr pjesën e mallrave dhe me një zbukurim të veçantë kanë marrë nusen. Mënyra e zgjedhur për marrjen e nuses ka habitur jo pak kalimtarët e rastit, të cilët kanë nisur të filmojnë apo fotografojnë nusen e cila ishte në kamion. Një mënyrë originale dhe tejet e veçantë në Shkodër, larg makinave të shtrenjta dhe luksit, këtë herë nusja ka zgjedhur të jetë më lart se qytetarët, duke shijuar gjithçka nga kamioni gjigant i cili ka bërë gjirën në rrugët e Shkodrës. Në këtë mënyrë, metropoli verior këtë sezon dasma zhvion çuditë qytetarët, të cilët kanë parë disa mënyra të marrjes së nuses, por veç biçikletës dhe në urban, këtë herë nusja ka shëtitur me kamion.